Përshëndetje të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Dëshiroj që këto ditë të pandemisë t'i kaloni sa më lehtë, me sa më pak sprova. Ju uroj shëndet dhe mirëqenie kudo që jeni. Uroj shëndet dhe mirëqenie për çdo shqiptar kudo në botë, kudo që gjendet. Ne jemi dëshmitar të disa ngjarjeve historike të cilat i kanë ndryshuar rrjedhat e historisë botërore. Jemi dëshmitar të disa masave të cilat po mundohen të ndërmarrin institucionet e ndryshme, si vendore edhe ato ndërkombëtare, për të tejkaluar krizën ekonomike që është pasuar nga COVID-19. Një prej masave të cilat u ndërmarrën është edhe pagesa 10% ose mundësia e marrjes së 10% të kursimeve nga qytetarët e Republikës së Kosovës. Edhe pse unë jam kundër këtij vendimi, prapë se prapë le të themi se është bërë një hap për të përmirësuar gjendjen ekonomike të popullatës. Mirë po, trusti është krijuar nga ata të cilët janë të punësuar dhe nga ata të cilët kanë krijuar një lloj pasurie. Kurse ata të cilët janë në gjendje të vështirë ekonomike, ata nuk kanë pasur mundësi të kursejnë në trust. Gjithashtu, 10% i trustit nuk është i njëjtë për atë që ka pagën 170 euro dhe për atë që ka pagën me 1000 euro. Ky hap i institucionëve tona e ka përmirësuar gjendjen e shtresës së pasur. Nuk e ka përmirësuar gjendjen e shtresës së mesme ose vetëm pak e ka përmirësuar, dhe ka qenë i pamëshirshëm me gjendjen e asaj shtrese e cila më së shumti ka vuajtur për herë, po vuan dhe tani. Çështja tjetër përse unë do të flas është se po tentohet që paratë e trustit, të cilat ju është mundësuar qytetarëve t'i tërheqin, po mendohet të rimbursohen nga buxheti i Republikës së Kosovës. Dhe mendoj se ky është një vendim shumë i padrejtë, ndaj atyre qytetarëve të cilët nuk kanë mjete para në trust, dhe të cilët së bashku me ata që kanë para në trust, kanë kontribuar vazhdimisht me anë të TVSH-s dhe të taksave të ndryshme të mbushet buxheti i Republikës së Kosovës. Deri sa në trust janë kursimet individuale, buxhetin e kemi të përbashkët, dhe në buxhet kontribuojnë të gjithë, si të varfrit, ashtu edhe ata të punësuarit, si të punësuarit dhe të papunësuarit. Prandaj, buxheti duhet të kjetë parasysh se nuk është buxhet i atyre që kanë para në trust, po është buxhet i të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe rimbursimi i parave të trustit nga buxheti i Republikës së Kosovës është një shkelje shumë e madhe dhe një mohim i të drejtave të barabarta të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Prandaj, mendimi im është që nga buxheti të mos rimbursohet trusti, po nga buxheti në mënyrë të barabartë të mbështeten të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Bile duhet të mbështeten ata të cilët nuk kanë para në trust dhe nuk kanë të ardhura. Dhe kjo duhet të merret shumë seriozisht nga institucionet e Republikës së Kosovës dhe të mos tentohet të rimbursohet trusti, për ndryshe unë mendoj se një gjë e tillë mund të shkaktoj trazira në vend dhe shkaktimi i trazirave nuk është i pabazuar. Prandaj duhet të heqet dorë nga rimbursimi i parave të trustit dhe duhet të krijohet një plan i cili do ta mbështet çdo qytetar të Republikës së Kosovës dhe një herë po ecek sidomos ata të cilët nuk janë të punësuar dhe janë në gjendje të rëndë ekonomike dhe janë të prekur me koronavirus, dhe të gjithë po e dimë se koronavirusi nuk është sëmundje e lehtë si nga shëndeti, ashtu edhe nga gjendja ekonomike. Ju falenderoj shumë që patët kohë të më dëgjonit dhe shpresoj se edhe në të ardhmen do të bëjmë video të tilla me të cilat ne do të bashkë kuvendojmë. Ju falenderoj.